Në Lezhë janë regjistruar raste në rritje të omicron tek moshat pediatrike. Mjekët pediatër ngrenë alarmin për kujdes pasi virusi po përhapet shumë shpejt. Çdo ditë në urgjencën pediatrike vinë rreth 40-50 fëmijë, të cilët marrin terapinë dhe shkojnë në shtëpi. Dhe në spitalin pediatrik janë të shtruar rreth 20 fëmijë, të cilët në gjendja e përgjithshme e tyre është në përgjithësi e mirë. Ajo që duhet shënuar është se kemi një shtim të rasteve jo vetëm të semundshmërisë fëmijëve, por edhe kemi patur raste të shtimit edhe me omicron. Kështu dhe ditën e fundit kemi 10 raste të cilët janë pozitiv për COVID-19 dhe pjesën e madhe atyre janë omicron. Por në rëndësishme është se këto fëmijë janë në një situatë të mirë shëndetësore, kanë një temperaturë të lartë që zat 3-5 ditë, e vështirë për t'ja ulur, kanë çrregullime gastrointestinale me bardhë dhe vjella, por nuk kanë prekje të mushkërisë. Sipas tij, semundshmëria tek fëmijët është në rritje ditët të fundit, edhe për shkak të temperaturave të larta dhe frekuentimit të plazhit. Rastet të cilët vijnë nga plazhi janë kryesisht pickimet nga insektet apo edhe nga kandili detit apo edhe nga të tjera, të cilët vijnë dhe marrin ndihmë në urgjencë pediatrike dhe shkojnë me mjekin ambulator. Rastet e tjera janë me djegje shkolla parë, dytë, kryesisht djegje nga dielli, nga qëndrimi i zatën në diell dhe pakujdesia nga familjarëve, dhe këto marrin mjekim dhe shkojnë në shtëpi. Rastet e treta janë çrregullimet gastrointestinale me bardhë të vjella, të cilat mund të jenë qoftë infeksione virale, qoftë edhe ato që janë në natyrë ushqimore. Mjeku pediatër jep edhe këshillat që duhet të respektohen nga prindrit në mënyrë që fëmijët ta kalojnë sa më lehtë këtë fazë. Kryesoria për fëmijët është parandalimi. Pra të parandalojmë atë të cilën të mos vinë fëmijët në gjendje të rëndë në spital. Për këtë, familjarët së pari duhet kënë parasysh, nuk duhet të lejojnë fëmijët të shkojnë në plazh në kohën e pikut. Pra, ose para dreke, ose mas ditëve vonë. Së dyti, duhet kënë shumë kujdes në lidhe me ushqyrjen e fëmijëve në plazh, parasysh sepse mundësia për të kontaminu ose shqip për të helmu fëmijët është me madhe nga qëndrimi i ushqimeve, ndoshta në kushte jo të përshtatshme. Krahas fëmijëve, shifra në rritje të rasteve me COVID-19 apo simptoma të sëmundjeve të tjera po hasen edhe tek moshat dhe rritura, ndaj mjekët bëjnë apel për kujdes të shtuar ndaj ekspozimit në diell apo vend grumbullimeve me shumë njerëz, e po ashtu edhe mënyrën e të ushqyerit.